Organizata më e madhe ushtarake në botë nga sot është me shefteri. Mark Rutte, ish kryeministri i Holandës, mori postin e sekretarit të përgjithshëm të NATO-s në ceremoninë e pranim dorëzimit. Sekretari i deridjeshëm i Aleancës, Jens Stoltenberg, gjatë një dekade udhëhoqi me këtë organizatë gjatë sfidave serioze të cilat kulmuan me luftën në Ukrainë. Gjatë mandatit të tij erdhi deri te rritja e NATO-s në 32 shtete anëtare. Organizatës në këtë periudhë u bashkangjitën dy vende nga Ballkani Perëndimor, Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi, si dhe dy shtetet tradicionalisht neutrale Suedia dhe Finlanda, të cilat ndryshuan përcaktimin gjatë agresionit rus. Sekretari i ri i përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte është kryeministri më jetë gjatë në Evropë. Për 14 vjet ka qenë në krye të qeverisë së shtetit të vet dhe ka udhëhequr me katër koalicione. Njihet si politikan i cili asnjëherë nuk ka shkuar në zyrë me makinë. Rutte merr përsi për rolin kyç në aleancë pak javë para mbajtjes së zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aleatin kyç në NATO. Kandidati presidencial Donald Trump konsiderohet skeptik i aleancës veriatlantike, ndërsa mbetet e pasigurt se çfarë qasje do ketë ai ndaj luftës në Ukrainë në rast se i fiton zgjedhjet presidenciale në muajin nëntor.